Zoti Sula, dua ta nisme ju si deputet, si ligjvënës i parlamentit shqiptar, fillimisht, a ka një draft për këto diskutime që po bëhen midis Partisë Socialiste? Ti e ke parë, meqense do ta votosh ditën e premte, do të vi për votim? Tani si gjithë sa dim pra janë, a, gjëra që ne i kemi mësuar në mënyrë tani ka private, po. Për të qenë korrekt me gjithë leqikuse televizionin tuaj, ka disa nisma që janë të depozituara në kuvendin e Shqipërisë edhe këtë ditën e nesme në ora 4 mbasdite, në ora 16, kemi mbledhje komisionit të ligjit, ku do merren në shqyrtim të gjitha këto nisme, propozuesit të tyre nisme, të cilët do i prezantojnë në komisionin e ligjive, sepse kemi parasysh komisionin reformës zgjedhore, i cili i mbaroi mandati dhe si komision... Dhe që ne kemi thënë që në një farë mënyrë dështoi për sa kohë PS-ja dërgoi një draft jo konsensual. Pastaj është nën komisionin, po themi që përgatit ose bën diskutimin politik dhe disa diskutime të tjera nga pikpamja e propozimeve ligjore të cilët propunohen dhe të cilët do dalin si produkt jo përfundimtar, po produkti përfundimtar dhe produkti që e ka komisioni ligjeve ditën e nesër. Unë kam parasysh këtu edhe një gjë dua të kuptoj. Ti e di për shkakun që partia jote PD-ja do që 1/3 apo 1/4 se ka diskutim këtu. 1/4 e listës do të jetë e mbyllur dhe pjesa tjetër e hapur pa herës, pa prag zgjedhor. Duhet të jemi shumë korrekt. Diskutime ka. Po themi opinione ka. Edhe brenda grupit parlamentar, edhe midis kolegëve, edhe atyre specialistëve, po themi, qoftë që zoti Bylibashi, zoti juristëve, zoti Kaso, të gjithë të tjerët, domethënë është diskutuar, është debatuar dhe ka mendime ndryshme dhe nuk ka një unifikim për të qenë sinqert. Po nuk ka unifikim. Nuk ka unifikim sepse edhe në diskutimet, edhe sikur në diskutime, po themi informale, tavoline, po diskutosh me kolegët, ka disa që kanë preferenca ato që ndjen vetëm po themi më të fortë. Ta fituar vota e duan listën të hapur. Pjesë tjetër që ka një problematikë në numrin e votave. Ja, ja për momentin. Për shembull, një kolegë që diskutonim ditën e sotme jepte versione, po jo, po sepse nuk mund fitojnë politikanët, sepse fitojnë biznesmenët, fitojnë të fortët, fitojnë ky, fiton. Ata që kanë mundësi më shumë për të. Dash, po mirë, ja po diskutojmë në këtë frymë, dash. Dakor. A do të përfaqësohen të gjithë shtresat e shoqërisë? Shoqëria civile, biznesi, tjetër gjë. Dakor, politika përfaqësohet, po themi, me 3 kandidatë. Ose me 4 persona në listë. Biznesi përfaqësohet me 1 person. Por mirë, atyre votat e biznesit i paska, ose ju duhen që i bie votat, i merë. Ose personi x që ka influencë, di që i merë votat e ti, do të votë t'i shfrytëzosh. Kurse për të ardhur puna, për të fituar, jo për nuk do të fitoj. Ka nuk bë sens. A do duhet një ndërthurje, do duhet të kemi kujdes edhe për zgjedhja lista. Mi ti e dakord me këtë propozim, do t'a votosh, po të erdhi? Tani, qoftë bien dakord të dyja palët. Po të jetë për mua, po të jetë për mua, un jam ai po përdor termin thojza rebeli i së 1 prill 2008-s, që s'e kam dashur në 2008-ën. Te lloj sistemi zgjedhor që sot. Un, Bujar Leskaj, Recep Puka, Besim Mustafaj, Sali Sheu, Sami Gjergji dhe LSI-ja që ka qenë ato dhe që mbaj me Nardoka, që nuk kemi votuar, edhe që bëdhe greve uris atere. Edhe sëse e kam pas të qartë në kokët, edhe argumenti vetëm që ka qenë atë kohë, në prillë 2008-ës, ka qenë që nuk do duhet që të vinë të fortë në parlament. Sësë kisha të argumenti tjetër, pse? Ishë konsoliduar. Profesor Kume mund ma thotë, mund tjetë mëj sakë dhe në argumentimin. Por unë duke qenë që s'kam qenë politikë, në 2005 e kam marë, por duke qenë që kam qenë sekretarë komisionit zjedhëve, sëpse ashtu ishte në atë kohë, që ishte dhe sistemi ndrejtësisë, ishte për shembull prokuror rrethi, ishte dhe sekretarë komisionit qendra komision zgjedhor të zonal apo të tjerë që ishin në qarkun e Elbasanit në atë kohë. Por sistemi ishte konsoliduar tani me 100 zona zgjedhore majoritari edhe me 40 proporcionali me korrektim proporcional kombëtar, pavarësisht edhe ai efekti dushkut në 2001-shin që prodhoi dushku 27 deputetë 24 deputetë duket, u korrigjua me ndryshimet e kodit zgjedhor dhe në 2005-ën pati një raport po themi të drejtë të zgjedhjes ose të përfaqësimit të qytetarëve në zgjedhjen si ka qenë. Kështu që sistemi tani un besoj edhe në pjesë tjetër nëse argumenta për një sistem apo për një sistem
sistem tjetër ka pro, kundra, apo të mirat, apo të këqijat. Por do duhet që të jemi sa më afër se të kesh sistemet të cilët votave qytetarëve vlerësohet më shumë edhe një vot i mos jetë deformuar në kuptimin ose siç është shkruar rëndom, lista preferenciale e kryetarëve dhe jo e njerëzve të cilët edhe do ta mbyll me kaq vetëm 2021-shi, mjafton 2021-shi, ashtu si bë, ashtu si bë, ai sa ishte, tregoi pra që ka diçka që nuk shkon ose ka diçka që bëhet mirë që pam që Bledioni apo profesori apo Dashi apo Rezarti të katër ne me fjalë në kuptimin vlerësohemi nga qytetarët me një numër të votash të cilët përdesa fitë që vota thuhet merr në partisë vota thuhet kudo vota atë duhet të jetë deklarata duhet të jetë këtu kështu shikoj pa si problemi që nuk ka kumet na e shpjegoj pak se ndoshta qytetarët e kanë të vështirë pra zoti Kume PS fillimisht dha iden apo hodhi propozimin e një herë si jo më të madh se sa 7000 sot me sa kuptohet palët po diskutojnë për ta mbyllur një pjesë të listës 1/3 dhe për ta lënë pjesën tjetër pa prag edhe pa herës. Ju si ju duket, dhe nëse mund ta marrim konkretisht, për shembull në Tiranë, që ka 36 mandate, mund të bëhet edhe 40, thotë zoti Kthupi, po e diskutonin pak më parë. Në fakt po 36 mandate. 1/3 janë 12 deputet. Pra për 12 deputet lista është e mbyllur. Ata që cakton kryetari do të kalojnë. Dhe nuk ka vot preferenciale për këta. Pra nuk do të votohet nominalisht. Çdo jetë fara as në emrin. Për pjesën tjetër të mbetur i bie 6 veta mbeten për PS-n, po të marrim rezultatet e zgjedhjeve 2021 të zgjedhjeve të fundit. Pra për 6 veta mbetet e hapur vetëm lista. Si do funksionojë kjo dhe si ju duket ky propozim? I hap ai mbyll listat. Me këtë problem është spekuluar. Pse? Nga partitë politike në kurrizën e qytetarit. E para, më duhet të them se që në kryeterës, që kur u artikulua ky problem nga partitë politike, dhe artikuluesi i parë sa i ka qenë kryetari i Partisë Socialiste, në këshillin politik, më tha se, në mënyrë të sinqertë, ai e shprehu, mendimin e tij dhe të partisë vetë, që ne nuk jemi për të hapur listat. E për të sistem të funksionoj kështu si që është me listat mbyllura. Por ne jemi shumë të ndjeshëm ndaj kërkesës qytetarëve, kështu që ne do ta konsiderojmë, do ta marrim parasysh, ta plotësojmë këtë që na kërkojnë qytetarët. Në fakt, e gjitha kjo u bë sinisëm nga deputetët e mbetur të Partisë Demokratike në Kuvendin e Shqipërisë pasi u dorëzuan mandatet prej të tjerëve, të cilët këngulën që duan të hapet listat, duan të hapet listat, dhe u përdorë pastaj, pa tjetër, nga Partia Socialiste për të hyrë në kushtetut. Për të, sepse që të mund të realizohet kjo, duhet të ndryshoj kushtetut. E dim se cili që arsyeja në fakt e ndryrjes në kushtetut dhe sfar efekte soldi. Po dhe prishje sa pasaj marveshje se 5 qërëshorit në pjesën tjetër. Nuk prishje marveshje në 5 qërëshorit, mos i natrojmë gjera. Jo, dhe mos ju këthyra asaj. Por, marveshja ishte ajo që ishte, shumë gjera të asaj, shumë betën si që ishin miratuar, por... Bëndë marveshje me këtë pjesën tjetër. Prishje dispozitën kushtetuse, ku u përsaktuar në të, dispozit në re të ndryshuar që vetëm partit politike dhe qytetarët kanë të drejtë të propozojnë kandidat dhe nocionin koalicion nuk hoq. Pra, u përjashtua mundësia që të garoj me koalicionit, ku zdo antari koalicionit, të kishte listën e vetë, atë që kërkon dhe sot opozita. Se cilit ishte me listën e vetë. Se e mendoj që maksimizon votat e zemë. Kjo pati efektet e veta në zhjetë 2021-shit. Dhe për atë për të cilin u hapë kushtetuta, pra për hapin e listave, vendosën e formuluan në mënyrë të tilë që të kishin të gjithë të drejtë mundësit për ta bërë pothuaj se afër zeros efektin e hapjes listave, duke vendosur kushtin që lista do të hapen jo më pak se sa 2/3. Jo më pak se sa 2/3. Partia Socialiste nuk e përdori këtë gjë në zgjedhjet e 2021-shit, dhe në kodin zgjedhor vendosi kushtin që të mund të fitosh me vot para përqyse, duhet ai pragu për 10.000 vota. 10.000 vota, shpa, që pas ta gjukata kushtetuese... Gjukata kushtetuese nuk quajti pragun antikushtetus. Po, jo. Por vetëm hersin 10.000. Si instrument që mund të përdoret hersi, mund të përdoret.
por vlera 10.000 shkakton si e tillë sipas gjykimit të gjykatës kushtetuese vendimarrje për shpërndarjen e mandateve pasaj jo proporcionale. Po pra se u mor me barazinë e votës. Pra jo proporcionale, kjo është prish jo proporcionalitetin. Okay. Dhe Partia Socialiste ju përgjigj kësaj këtij vendimi duke thënë jo 10.000 por 7.000. Ta bëjmë 7.000, po, jo më shumë se 7.000. Ne vendikojmë në rritjen e cilësisë proporcionalitetit të saj. Pashi, pse u bë 7.000, se u bë 5.000, 4.000, 3.000, kjo është lojë kumulë dhe shumë e vështirë. Tani është që të dyja palët duket se mund të shkojnë partia, një pjesë. Partia Socialdemokratike në grupin në atë, si që edhe i... Grupin rithemelimit? Jo. Në grupin negociator. Dialogu. Apo, ta që ne nuk jemi më për hersin, nuk do të këtë hers fare në kodin zjedhor, por le të përdorim atë që sot kushtetuta. Republika dhe kushtetutot janë pak se 2/3. Ta avim listat, 2/3. Qëfar do të thotë kjo? Dhe kjo nuk ishe një propozimi vetëm i Partisë Demokratike. Ky propozimi është bërë nga partitë tjera të vogla, në grupe parlamentare, ja është i depozituar, i kanga. Në kohën të depozituar propozimin për këtë mënyrë, pra për hapje në listat dhe në 2/3. 1/3 e si për me listës, mos hapet. Në qovë se ti e bërë pyetje, cila duhet përdorur? Hersi, apo kjo? Përgjigja time është asnjëra prej tyre. Në qoftë se duan dhe janë të sinqertë me atë që kanë deklaruar deri sot, nëse krahas partis, krahas leadershipit të partis, që ka të drejtën plot, që janë një kushtetuta për të përcaktuar listën e kandidatëve, listë nga cila pasaj dalin deputetët, në vendimin përfundimtar se kush kanë këta kandidatë listës të marrin më shumë vota, të marrin mandatet tjetër dhe qytetarit. Siç ishte praktikisht. Shumë nga këta siç e tha dashi. Dëgjoj se bisedoja sot me një koleg dhe më thoshte po jo se do fitojnë ata fortë. Biznesmeni, po dakord. Ky jo më nuk fiton biznesmeni. Ai biznesmeni në këtë kuptim që po e themi në fjalën biznesmen.